răscipe Kosov. Oj, nan, si qkoj moti gjithmon kom. Smonë të shqipja bërën që të su, djemët nga burgjet pa jalqu, e Mitrovicën pa e qliru. E kush më bot mundet me thënë, shqiptart mund tjetoj me shkjan? Kur, kurën e kurës, shkja unë Kosovë venin se ka, duart me gjak, dejnë bryllë. Prehënt nëns, pre fëmijën e ka. Ja si u qeju, e i tha, ha, kërko që farëshi e ka. O, bot, a jetohet bre me shkjan. Sa nu se i kanë thesht, a thënë. Sa vajza masakruaj kanë. Sa pleqt varur në litar, e sa djem të humbër panishan. O që më thot fiti pari pikuri, o më s'ka këte i pari buna. Oh, me det, sa fmi të mbytur më bunar. He u ty o zot, jo fësha falë. Minë në loke, se që po kjo. Oh, burra e djem, shpia kanë kalë. Veç do fëmi të vegjel, i pas ka pranë. A mësë ishtë ndonjë një djalë. Po. He, uruje zot, një kjen ka djallë. Ruaja djepi, neno. Ruaja plisin, loke. Rite djalli e ne qëton fisin. Po, po, ruaja pushken e babajt e gjamadanin. He, rite djalli e ruan vatanin. Loke. Po, po, thuaja historin, kush jala pushken, e kush jala plisin, e kush jën kjen të par të fisit, po kur të pyet për kufi, mos haron nën loke, i thuaj djalit, për te i plavs me gusi, me preshev e Bujanovc, me tetove gostivar, arbreshin, loke, i thuaj djarit, e jotja eshtë, dejnë qamerinë.